Ambasada Amerikane ka përgëzuar Shqiprin pas vendimit të vendeve antare të Bashkimit Evropian që përcaktuan datën e hapjes së negociatave, qershorin e 2019-s. Edhe pse vlerëson progresin e bërë, përfaqësia diplomatike e Shteteve të Bashkuara nënvizon faktin se nevojitet shumë për të bërë. Përgëzojmë Shqipërin për vendimin pozitiv në lidhje me hapjen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Shqipëria ka bërë përparim domethënës dhe tani nevojitet të rrisë përpjekjet për të përfunduar reformat kyçe. Ne nxisim Shqipërinë që të rrisë ritmin në reformën në drejtësi, luftën kundër korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Vendimi për negociatat me Shqipërinë, sipas ambasadores Vllautin, tregon angazhimin e BE-s në raport me Shqipërinë dhe vlerësim të reformave të kryera në vend. Albania has received three very important. Shqipëria mori tre gjëra shumë të rëndësishme pozitive. E para është njohja e rekomandimit dhe të gjithë punës dhe reformave që janë bërë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E dyta është një kalendar i qartë, një datë shumë e qartë për konferencën ndërqeveritare, dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe nuk duhet të diskutojmë mbi data. Ndërkohë, Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme ka planuar që komisioni të nisë punën përgatitore. Kjo punë është e madhe dhe kërkon kohën e saj, është shumë e rëndësishme dhe duhet të ndodhë. Unë do të kem të gjitha detajet për këtë punë përgatitore shumë shpejt dhe do t'i bëj publike, por duhet përgatitje si nga ana e Bashkimit Evropian, por edhe nga ana e Shqipërisë. Në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve të BE-s, Shqipëria dhe Maqedonia morën hapjen e negociatave të antarësimit në qershor 2019. Për ambasadoren Romana Vllautin, vendimi krijon mundësi që të gjithë të lëvizin me ritëm më të shpejt dhe të nisin përgatitjet.